shqiptarët në Cleveland, Ohio dhe përpjekjet e tyre për kombë dhe komunitet. Safet Hysenaj, kryetari i shoqatës shqiptare të Clevelandit, rrëfen në rrugën e identitetit kombëtar të komunitetit shqiptar aty. Bashkimin e komunitetit, ndihmën ndaj emigrantëve të rinj, planet për ndërtimin e një shtëpie si bazë patriotike për çdo shqiptar në integrimin e tyre, ruajtjen e gjuhës, kulturës, traditës shqiptare përmes aktiviteteve patriotike kulturore dhe hapjen e një shkolle shqipe për të ruajtur gjuhën amtare dhe identitetin historik e kulturor. Shoqata shqiptare e Clevelandit u themeluar në vitin 1998 nga një grup shqiptarës përkushtuar me Hasan Bakin, Arqilejanin, kansolumën Dona Bredi, Viktor Thomas, Klejda Spirollari dhe Kujtim Dahuti si themelues kryesor. Kjo shoqatë lindi nga nevoja për të bashkuar komunitetin shqiptar të Clevelandit për të krijuar një strukturë që të ndihmonte emigrantët shqiptar në integrimin e tyre duke ruajtur njëkohësisht identitetin dhe kulturën e tyre. Gjatë kësaj periudhe, shqiptarët në Cleveland luajnë një rol aktiv në organizimin e ndihmave humanitare për Kosovën, ndërgjegjësimin e opinionit publik amerikan mbi çështjet kosovare. Sot bordi i shoqatës përbëhet nga këta anëtar dhe rolet e tyre: Safet Hysenaj, kryetar; Dona Bredi, nënkryetare; Wilson Mihaj, president; Eugene Shazivari, zëvendës president; Ina Basho Thesari, Ayaz Emini, kultura; dhe Ondi Gusho, IT. Shqiptarët e parë që erdhën në Cleveland ishin kryesisht nga Shqipëria e Jugut, veçanërisht nga zona e Korçës dhe Gjirokastës. Në një drejtim të ri, shoqata shqiptare ka qenë shumë aktive. Kryetari i shoqatës në vitin 24 organizoi një paradë festive për One World Day në kopshin Nën Tereza në Cleveland. Ky është një monument shqiptar në një tokë shqiptare brenda kopshit kulturor të Clevelandit, Ohio. Gjithashtu kryetari organizoi festën Ditën e Pavarësisë së Shqipërisë në vitin 2024, ku shumë shqiptar u mblodhën së bashku në një gala të mrekullueshme me muzikantë shqiptar të ardhur nga Shqipëria. Kryetari i ri i shoqatës shqiptare organizoi gjithashtu një darkë për përkujtimin e Ditës së Pavarësisë së Kosovës në shkurt 2025 dhe synon të jetë aktiv në të ardhmen duke festuar festat tona kombëtare në komunitetin shqiptar. Qyteti i Clevelandit cakton komuniteti shqiptar një copë tokë si pjesë e kopshit kulturor të Clevelandit, Ohio. Kjo arritje u sponsorizua nga kansolumën Dona Bredi, ku është ngritur monumenti i Nënës Terezë. Ky monument u inaugurua nga presidenti i Shqipërisë në atë kohë, Bujar Nishani, i cili mori pjesë në ceremoninë e përurimit së bashku me delegatët e komunitetit shqiptar.